Kampionati në Ligën e parë të futbollit vendor vazhdon nesër me fillim në orën 17 me ndeshjet e javës së 31 të kampionatit 2023-2024. Java e 31 e kampionatit sjell dhe super derbin e futbollit vendor mes dy ekipeve pretendente për titullin kampion Shkupi Shkëndija, që aktualisht kanë nga 58 pikë dhe po aq sa ka kampionin në fuqi Struga Trimlum, që nesër përballet me Gostivarin. Pikërisht nga epilogu i këtyre dy ndeshjeve, ndoshta mund të mësohet dhe kampioni eventuali këtij sezoni. Ndeshje interesante pritet të zhvillohen dhe në Ohër, aty ku Voska Spor është Nikoqire e Sileksit, ndërsa në arenën Todor Proeski përballet Rabotnički Tigveshi dhe në Turnov Akademia Pandev Brera është Nikoqire e Bregallnicës. Të gjitha ndeshjet e javës së 31 luhen të shtunën me fillim në orën 17. Takohen Shkupi Shkëndija, Struga Trimlum Gostivari, Voska Spor Sileksi, Rabotnički Tigveshi, Vardari Makedonia Gjorçe Petrov dhe Akademia Pandev Brera Bregallnica.